Meghan Markle të rreqë vëmendje në Nigeri bën gjestin prekës në nder të princeshës Diana. Udhëtimi i fundit i Meghan Markle në Nigeri me princin Harry ka tërhequr vëmendjen jo vetëm për rëndësinë e tij diplomatike, por edhe për një gest prekës që bëri dukesha e Sussex. Meghan, e njohur për respektin e saj delikat ndaj princeshës Diana, vendosi dy gjerdan të ndryshme që dikur i përkisnin princeshës së ndjerë të Walesit. Gjerdani delikat prej diamanti në formë kryqi, një dhuratë e fundit nga princi Harry për Meghan, ka vlera sentimentale sa i përket nënës së tij, princeshës Diana. Një varse tjetër që qëndron pas qafës ishte vënë nga Meghan, po në respekt të Dianës. Vizita e dukës dhe dukeshës së Sussexit në Nigeri kanë një rëndësi të veçantë pasi ajo ndjek gjurmët e prindërve të Harryt, mbretit Charles dhe princeshës Diana, të cilët vizituan vendin në mars të vitit 1990. Gjesti nuk kaloi pa u vënë re, me të pranishmit që pranuan ngrohtësisht trashëgimni nigeriane të Meghan dhe shprehën admirimin e tyre për të, ndërsa zgjedhjet e modës së Meghan shpesh bëhen tituj vendimi saj për të vënë gjerdanin e Dianës, shërben si një kujtes prekse trashëgimnisë së qëndrueshme të njerëzve që erdhën para saj në familjen mbretërore.